Nenad Rikallo është ministri më i përfolur në kabinetin qeveritar të drejtuar nga Ramush Haradinaj. Prej kur mori në drejtim Ministrinë e Bujqësisë, ndaj tij janë hedhur akuzat të rënda që lidhen me periudhën para dhe gjatë luftës në Kosovë. Shumë kush në Prishtinë tha se ai kishte maltretuar shqiptarët si pjesëtar i forcave ushtarako-policore serbe. Por për të gjithë ato, Rikallo ka vendosur të sqarohet përmes një komunikate, duke i quajtur këto pohime si të pasakta dhe qëllimkëqija, ndonse në asnjë rresht nuk e pohoi ose mohoi se ka qenë pjesë e ushtrisë serbe. Njoftoi publikun se informacionet e ditëve të fundit që janë publikuar për mua janë të pasakta dhe qëllimkëqija dhe kanë pasur për qëllim diskreditimin tim të listës serbe, qeverisë sa po formuar dhe punësime të arshme në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural. Në sqarimin e tij me shkrim, Rikallo thot se ka qenë qytetar dashamir i të gjithëve. Madje i ka thënë se ka qenë bashkëpunëtor në për projekte të ndryshme edhe me politikan aktual kosovar. Ndoshta, këtë publiku nuk e di, por 4 vite kam qenë antar i bordit në Fondacionin Soros, së bashku me Shpendametin dhe Ilir Dedën dhe me intelektual të tjerë të shquar nga Prishtina. Në vitin 2003, së bashku me Albin Kurtin ka marrë pjesë në themelimin e Kanit. Në atë kohë, së bashku kemi punuar për krijimin e strategjisë së luftës jo të dhënshme për një jetë më të mirë dhe për pajtim mes njerëzve në Kosovë. Për Kurtin, Rikallo tha se ka ndryshuar drastikisht qasje gjatë periudhës së fundit kohore. Ai më vonë ka ndryshuar bindjet e veta duke nisur një rrugë tjetër, ka formuar lëvizjen vetvendosje e cila përdor metoda të dhunshme për arritjen e qëllimeve politike në politikë, gjë që mua nuk më ka konvenuar. Përveç për vete, Rikallo është sharuar edhe për babain dhe vëllain e tij. Madje ai tha se deputeti LDK-s Armen Zemaj nuk ka thënë të vërtetën kur ka paraqitur një fotografi nëpër media. Ata që udhëheqin këtë fushat mund lirisht të vazhdojnë edhe mëtej të trillojnë gënjeshtra për ta, por për këtë ekzistojnë prova të padiskutueshme. Zotri Zemaj, deputet në Parlamentin e Kosovës, e ka gënjur publikun kur ka shfaqur fotografinë e supozuar të vëllait tim, ku nuk gjendet ai, është pjesë e fushatës së qëllimshme të manipulimit të publikut. Ministri i Bujqësisë ka thënë se deri më 1999 është marr aktivisht me basketboll dhe se ka studiuar në Prishtinë. Dhe se kur nuk ka pasur konflikte me shqiptarët.